E kush më mirë e personifikon se sa vetë shkrimtare, publicisti Daud Demaku. Përshëndetje, mirë se vjen në moment. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mos harroni më thirrë këtë gjë shpesh se të ka mirë këtu te ju. Si në shpesh. Sa rrive të dëshpije pasi ka uqet e mirë. Ky ka qenë edhe qëllimi, me bu një ambient këndshëm, kështu të ngrohtë që edhe mysafirët me ndi vetëm pak a shumë si për shpesh. E pas një arrit qëllimit, e pas një arrit qëllimit, se qëllimi ka 70%. Qëllimi 70% i ka të krejt të vlerës të një projekti. Kërë merë një vendim, u kryjë 70%. 30% mesin, për shemull, ju në usë të reja, që bohën e nesër, që shkri që arë po po, i thënë i gishtat të janë gjithë janë në drekës. Si të janë gjithë janë në drekës, po bëjë sarë besën, 70% u kryjë. Qëka ka metë? Edo 30% dirë blej materialin për një sarë, me të kryjë fi. E shia? Shia formuhet me materialit dhe me dashuri, kur të gujesh. Dhe të s'ka problem, që? Formula... Jeta është loj. Jeta është loj. Artist në jetë është aj që di me luj loj mirë në vijen e atyre ku e një në vetër mirë. E qysh me arritë këto, se është një farë loj formule, një loj rrugë, jo gjithë mund gjindë të tjetët, nga njerë nga merë pak më shumë vite, dikujt i merë shumë, dikujt i merë një jetë tonë. Dikujt të jetë janë e mërë. Rri me atë që një vetën mirë. Kur rri me njëri që e dë, e të dë, e është i qetë, e është pozitiv, nuk ka plesni, ora ndalët. Kur rri me tipin negativ, me natën e jetës, që të bënë nervazë, që shka këto dhunë psikike, që të bënë me dalë bishineve, më rënë një ore, plak është për një qinë orë. Dhe me zi pretë më kryje të kemë me dalë lirime, të o zëtë, më dhe qafë që këtë dhënusë. Kur dhe me njerën që e da, kritë trupin që të si, njerën e tua janë jeshë zakonisht favor tonë. Veni ku ti e njën vetën mirë, është borimi më i fuqishëm i energjisë. Ma dje edhe para ushqimi, edhe para gjumët, edhe para gjimnastikës. Po qysh me i shmangë situatat negative, këto nervozat, nëse veç i ke situatat e detyrume? Gjendesh me një rrath që pa tjetër duesh me qenë pjesë? Nuk ka problem pa zidhje. Sa ka numra, aq ka zidhje. Deri në infinit numrat, deri në infinit zidhjet. Nuk ka shpi pa derë. Qysh me po? Shumë thjeshtë. Këshyri punë tua, rria ty, vepra ty, puna ty, silën atë qërë që ku njën vetën mirë. Ma shqipë, mos kam që shtarë thamë. Në momente që njën vetën mirë, ju vetëm që je pozitive, po jeshtë zakonisht kreative. Njerëzit bojnë vetëm ato që duen. Ato që s'duen, s'ka forë që ishtimi po. Na e kemi dosht lirinë, luftum e fitum. Sërbia se ka dosht, lirin, luftoj humbë. Unë shkru kapitulimi i Sërbis me 1999 në Kumanovë. E në shkruj kapitulimin, e humbë i luftën, e pranoj. E dhe s'pe kuptoj që kanë humbë luftën. A ne dim që kemi fitu luftën. Na jemi fitimtarë, ata e në humbësë. Edhe, humbësi mundet me morë nga fitimtari, veç aqë sa do fitimtari. Qa kemi faj na, që jelë ura yllë, intervene e NATO, e na do është e Amerika, qa kemi faj na? Më dhe më është një kojta? Ja, asë një faj se kemë. Së kemi faj se erdi Amerika, hiri NATO, së kemi faj se erdi këfori, së kemi faj pëse na do Amerika, së kemi faj pëse na mbron Amerika, së kemi faj pëse na mëson Amerika më rritë, më pjekë, më moshmenë, me hinë bashkëti Europianë. Në s'kemi faj. Edo në gjithë ditën e lume, sari i sha analista në televizionit dhe jujek, edhe t'jujet, edhe t'jirve, gjithë më në ndike qardje. Qysh për kuptoj të njerën si në u knaqëm. Investonë Serbia në rogat e sërbëve që janë këtu. Investonë Serbia në biznisit e Kosovës. Investonë Serbia në gjitha segmentet e Kosovë. Nërtohet Kosova që ka sëpon nërtim Balkanin përëndimor kur.
komotu një ditë prej Rusie, prej Ukrajine, në për Moldavije, Rumanije, Bulgarije, Macedonije, kresht të shtetë në kompo ndërtime se në ma halë temën në Prishtinë. A që farë ndërtime shë? Një objekt e vendos një karton për Hermanë. Dhe, plët për ditë banese për të prapë nevoja s'ka se s'ka. A ka gjë ma mirë se ndërtimi? A ka gjë... Gjerman thënë, punë, kurse, ndërtë. Po shkon Kosova për më rarë zhvillim, sepse parët e Serbisë e këtu gjithmonë me hile, gjithmonë me hile, sepse na e duhëm lirinë, e duhëm Amerikën, e duhëm Bashkinë Evropiane, e duhëm. Ata s'pe duhen, që kemi bo. Edhe këtë Balkoni për të ndimuar në varet për njësh. Se Serbia me Republika Sërbësken, jenë pak. Gjysa Bosës është muslimane. Noj Pazari është musliman. Kosova, Mali, Zi, Macedonia, Shqipëria, e shumica, jem Shqiptarë. Hajde motë mi më vokë. Ljëm, natë ljëmët. Edhe pse mësë me bërë jetën ljoj, pse mësë me bërë jetën knesi, kur prej se egzistën historija kombit Shqiptarë, Shqiptarë se ka pasë punë ma mirë. Ma dje, po ta dilin sakë se sa mirë do të vije, e sa mirë do të bëhat brenda një periudhe shumë shkurt, sidomos pas kësaj inteligjencës artificiale vitin 2025, ato s'ka pas më nevoj me lexu, s'ka nevoj me shku shkollë, s'ka nevoj me shku fakultet, s'ka nevoj kur gja, s'ka nevoj për televizione, atër kjeti kje, 100 dhe 150 milion herë kompjuteri ma i meqëm se ti. Unë e konsultova një fail për bletet, i thash një miku ti me mledhë atje, i kishin mledhë gjithat dhonat e ekspertëve më të mirë në botë për bletarit. Nuk kish ka s'kish. Edhe mu nuk mund me të prallisë kërë kërë shmërëshi që mjë në të originale, kështu bleta, bën kështu bleta, kërë, bë, ta qesi me të bletarë që jetë dashuru mbletët, se ajo është për i me, është një kërjes që asë e harmonizume me ligjet e krijimit, asë funksionale, asë e vërtetës, është e pa imaginushme. Por, inteligencës artificiale në fojlën për bletë gjithë s'ka pëtik. Po e përmendëm inteligencën artificiale, e përmendëm pjesën e teknologjisë, po ju jeni një prej personave që keni shkruajtur libra mjaftë shumë edhe me tematikat të ndryshme. Shumë jam i lumtur. Po tash çka po ndodh? Shumë jam i lumtur. Si ta gjeni balancë. E kam zonë trenin e fundit me shit libra shumë, se ma libra s'ka me pos. Libra s'ka me pos. Imaginajnë tash telefonat statik edhe telefonat celular. A ka ma telefonat statik? Në një zyre ku do të me pos një central me lejnë rrugë. Mosko, gjithë kërë shka telefonin e vitë. Nëse karjera jote kishme fillu në dënë se prej tash, si kishme ndryshu nëse jo për mes shkrimit librave? Nuk ka nevoj me ndryshu. Kishtë kalu diqka digitale? E njejta gjo, por ta shkrua në telefon, ta dërguar mesajnë në telefon, ta shki informacione ki në inteligencës artificiale në kompjuter, ta shki e merë qëtym në sast, më në qasti, më njëre e merë informatet që duhet. Nuk ka më nevoj me të mojtë me rujdi u kështë sekretet, e me t'i shqit t'i sekretet, e me t'shfrizu t'y, e me t'eksploatu t'y, e me t'i marë parë t'y. Jo, s'monet mo, s'monet thjesht. Ta shët do t'je ka marë koha, e atyre kreativëve, atyre njerëzë kreativë që përdoj bojë punime artizanale. Punim artizanale, autorial yti, ata që bojnë filigranim, që se bënë kërkush përveç një individ, që? Edhe një shka përdu. Të gjitha ta historian që nuk e din ligjin e krijimit e të krijimit, najtë qitën met me rrudhjën e tokave shqiptare. Troje shqiptare në rrudhë për këtu, ka qenë në krejtë Balkoni, ka qenë shqiptare, i lirë, pëllatë, këndardare, ba. Nuk e kuptojnë se fëmija, kur lindë, i ka ligjet e kryusit që nuk mund të ndryshoj kush më botë, ma perfektet, fëmija lindë, rritet, zhvillohet, piqet, plakët, vdesë. Se cëli shtetë më botë, se cëla përëndërin më botë, lindë, rritet, zhvillohet, kur zhvillohet e mërin kulmin, janisë, romje,
edhe përfundon. Kështu ka ndodhur këtë historinë e njerëzimit. Cikli i zhvillimit, çdo evolucion. India ka qenë qendra e botës mirëza, është bo Persia qendra e botës, është bo Egjipti qendra e botës, është bo Sponja qendra e botës, bile Sponja ka mbetë histori shumë të vogël, General Mizerio, fjala mizerie, vjen për generalit spanjoll që ka bo kërdi, ka pre fëmije, gronë, Amerikën Latine, General Mizerio. Si kur Ivan Grozni në Gorni Karabak. Ta e në dy figurat më të mërshme të historisë njërzimit. Ta shka shku në Amerikë, qendra e botës. Pse në Amerikë? Sepse Amerika ka me jetu shumë. Amerika ka me jetu mirë. Amerika jeton në partneritet, në harmonit pliot. Qysh levizin planetet në universë? Qysh i ma energjia plus minus i polit negative e pozitive planetet që nuk bojnë ndeshje korë? E ka qitë harmoni, në partneritet pliot, pa e dëmtu askan, bëtë mirë në se cilit, veshmet mirë, a ko gjë më bukur. Njëra biznisit amerikanë fenomenale, hojnët matë më dhejnë botë janë fajtë zhite dhe bonkat. Fajtë zhite hojnët zhisis, pagujnë të atim, bonkat jë hojnë legal, t'jepin për me t'morë. Po t'jepin njërë me t'gjallë, se t'i kur s'kem pare me investu në një biznis, se s'mon shme fitu kur gjaj, t'jep kredinë. Pe fitime dhe tyne t'ja këthen kredinqa. Êshtë mënyra më e meqme, mundshme sot në planetën të okë, si janë këta tre mësus të Amerikanë, dyndë Amerikanë e një indus, janë këshiltari presidenti Clinton Deepak Chopra, Donald Walshi edhe Barishi, Kombet e Bashkuar në vitin 1996, i kanë shpallë tre mësus më të meqme botë. Ata e mësus të unë, natën në mësus të vëvgjë, mësojme për tyne, e ju shqesim dije këtë në tyre. Kur jemi të kjo me dhonë, me jepë, me marë, me pranu, do me thonë, gjitha këto, është diçka që, pra, një iniciativë e juaja, pra kohet fundit, është fondi i falenderimit dhe edukimit. Oh. Hajde, flasim më pak edhe për këtë. Për ta, jem gutë kam shvitu se, unë thash për ditë lutëna mësme njohë Serbia, Kosovë, në bilja dhe java djetë, që zhvillohemi në mjetë, bëmi Singapur, të në ndashtë të një, ndashtë mësme njohë në vetë djetë. Elementi e dhanjës edhe marjës është kërësori. Ne kemi fjallën shumë gabim. Marë dhanje. Duhet e kundrëta. Dhanje marjë. E kemi prej pushtusit të kemi trashigu e fjallin hajt ta pafsha hajrin. Kush nuk thot ma pafsha hajrin? Êshtë egoizm primitiv. Qysh dhe me morë pa mjell? Qysh dhe me kur pa mjell? Qysh dhe me fitu pa punu? Qysh? Qyre arën, qyre buken që jam për dit? Pa e qitë farën, shko kërë? Qyre fëmija që shlindë? Pa farën, betër shtatë zënje? Jo. Dhonje, marje. Dhe unë të shu guta pak shpetova, se shuzdip, se jam qashtu i entuziasmoj shvejt, hala se më rritë, se më pjekë, edhe në e ditë se, jam i rio, kam ko. Ka ko. Ko, bësa dukësh. Bona fondin e falenderimit dhe të edukimi për asy se fitova tepri. Populli thëtë mi ahjek haramin. Kjo është regull, edhe regull fetare dhe regull jetësore. Fitova shumë prej shqitjes librave, u bon nami 200-300.000 kopi libra shqitën, veç ma gjia urtisë shkën 80.000 kopi. Gjitha të lexues, gjitha të pare. Jam pensionist, prej CD-ve, prej ligjëratave, pak nalë kur, prej seanca, pa nalë kur, prej donatorve, sidomos në zonësët e mi, prej Nazif Destanit, e kolegët e kënej miliarderi, por shqiptar që ajmë ka finansu që 22 vjetë, unë e kom dhonë, kom qenë mësësit ju në kom dhonë, a i ka morë tash ajmë jepë mu, që dhonje marje, a përshë? Edhe në kjo dhonje marje, është e vetë vjetë që i funksionën, e për më tepër, definitive ka qenë thonja e mësusit Gjërgjev, aj që ka bomë Nxonsën Golda Meiri në Kryeministrin e Izraelit edhe këtë bëm, ndolli jam i ti që tashmë vjenë, Uspenskin, Gjërgjevi ka thonë kështë, të gjitha
që i mbljodha i humba, të gjitha që i dhurova i kam. Edhe besoni, nuk ka ligj më të fuqishëm bot pej krijuesit, pej profetëve, pej nobelistëve. Sot më dha miku im ekselencë e ti, ambasadori i parë në Amerikë, Avnis Pahiu, librin për nobelistët në letërsi, një 800 faqe, me zi që e qova, me zi që e kom qurë shpesh, shumë i madhë. Do më thonë, edukator i parë krijuesi, mas ti edukator vinë profetët, mas profetëve vinë nobelistët. Nobelistët zakonisht gjithë kanë kriju fondacione me dhonë. Më i miri për tyri që unë e dushëm, është një shkrimtar, humorist, turk, Aziz Nesim. Nesim. A e ka kriju fondacionin me dhonë, mas 50 vjetë që ka vdekaj, fëmijët e ti jepin burse prej ti fondacioni, shitja libra e ti, krijon të ordën në fondacion, edhe ato të ordën, fëmijët e ti i shpërndoj bursa për talentet, për ata që i bojnë punën artizanale, për ata që i bojnë punën me dashëri, ata që i bojnë punën me duhet veta, që e duhet punën e vetë. Këto njerëz jenë më të mirë të botë, sepse ata gjojnë knasi në punën e vetë, dhe puna nuk është më punë, po është knasi, edhe ata ndihen mirë në punë, nuk rrinë me nervozë, nuk lëndohen, nuk shojnë, nuk mungojnë punë, se me zipresi me botë punë, si kurën me libret. Po. Që e këmë posë? Qka u lidhë kjo me ditëlindjen e 80? Po, ditëlindjen e 80 planifikova unë edhe shokët e mi me bë kompletin e libret mija, do më thonë qka ka po shere dhe u dhe më konkret jetën, janë ja 50 libra se di sa dalin, tash redaktore i është i bo, janë shumë CD, me styrë ka CD shumë e vlerë, që janë terapi. Njëtë prej atyre CD-ve ne ka pas postu një anë në YouTube, që tash leon da në gjysh me ta, po më dhe i me të bëllë, po së punjta me nalë, atë leon që u kualifikua krimet rona ekonomike, 270.000 vete kanë shfrytzuar CD në YouTube, sa ka qenë ilegalisht i postume. E tash, ajo CD, veç ajo CD kushton 50 euro. Është jashtë zakonisht relaksuse, është për qetsim, për meditim i udhëheqër, që na se njohim fort meditimin, nuk e praktikojmë, a meditimi është arti i jetës, pra na ju njëm ligjërus i artit mendimit pozitivë. Edhe, këj komplet do tjetë jo vetëm libra, po CD terapi. CD, jo, po tash CD s'ka, po një si zanore, në një USB bashkohen, edhe lexuesi ka komplet librin, literaturën teorike, qka është kjo dashuri njërzore, qka në kjo fisnikri, kjo bukuri, kjo bashkëti europiane, kjo partneritet amerikanë, kjo jetë e shtetët skandinave, që përpisen maksimalisht me i bo ligjet bazë të ligjet natyret, zotit, jetës, universit, tu që shdush. Po i bojnë perfekt mira. E tash, kush do, e bon, kush do, zdo. Zdo gjë një jetën e njëri në varët nga ja a do, a zdo. Zotri Dimaku, të falenderoj shumë sot që ke qenë në moment. Sa u krya? Ka që keshim gose. Kërë me ka shpet? Po na presë minutat e marketingot, po gjithësëse kemë me të fritë prapë edhe kemë me vazhdu bisedën këtu ko e lamë. Ani edhe në viva, për falenderoj shumë. Shumë knaci.